ka refuzuar që të vendos maskën kur hipi në makinë, taksisti i bën pasagjerit ato që nuk e kishte imagjinuar më parë. Një ngjarje pa precedent ka ndodhur natën e ndryrimit të viteve në Australi. Një pasagjer i dehur i cili nuk pranoi të vendoste maska në Victoria, në Australi, është arrestuar dhe gjobitur me 690 dolar. Shoferi taksis, kur ai hipi pa mask, i kërkoj ati që ta vendoste dhe u përbal më pas me refuzimin dhe e qoja të drejt dhe në komisariat duke mos e zbritur nga automjeti. Kur arriti në komisariat, ai njoftoi policin mbi veprimin e burit, i cili u mor dhe u fut në paraburgim. Shoferi bëri me njëherë testin e COVID pas incidentit, por fatmirësisht rezultoi negativ. Ndërkohë që pasagjerit kokëfor tashmë i duhet të përballet me ligjin, me një gjop prej 690 dollarësh.